Pavarësia e medias, kërcënimet ndaj gazetarëve dhe censura ishin disa nga shqetësimet që u ngritën këtë të mërkurë në tryezën e organizuar nga Reporterët pa Kufi, në bashkëpunim me Këshillin e Medjave, ku ishin të pranishëm edhe aktor kryesor nga media shqiptare dhe u fol për të drejtën e informimit në Shqipëri. Sipas organizatave ndërkombëtare, këto probleme po cënojnë lirinë dhe pavarësinë e medjave shqiptare. Pavol Zelaj, shef i zyrës të Bashkimit Evropian dhe Ballkanit, në organizatën e Reporterët pa Kufi, u ndal në raste konkrete duke përmendur sjelljen e kryeministit Rama ndaj gazetarës së syrit televizion Ambrozia Meta, apo sekuestrimin e celularit të gazetarit Elton Qyno nga SPAK. Një gazetare që i bën të njëjtën pyetje 5 herë, një politikani smer përgjigje, një kolege e saj që flet për të dilemën e autocensurës, një gazetar që raportohet se i janë sekuestruar mjetet veta. Kemi gazetare që kërcënohet jeta saj, jeta familjes. Ka pas një aksion të tillë në Shqipëri në mbështetje të një kolege së tyre të intimiduar, ka pas një iniciativë të disa media për promovimin e etikës në gazetari. Kryetari i Këshillit të Medjave Koloreto Cukali deklaroi se duhen marrë hapa konkret për përmirësimin e klimës së medjave në Shqipëri, ndërsa përfaqësuesi i organizatës Safe Journalist deklaroi se problemet duhet adresohen që gazetarët të jenë të lirë në punën e tyre. Sigurisht nuk është kënaqësi të dëgjojmë që jemi të dytë nga fundi sa i përket lirisë së medjave, të mos presim që ata që janë në pushtet të imponojnë vullnetin, të imponohen pra me vullnetin e tyre, dhe mungesë të transparencës dhe llogaridhënies, dhe mos përdorim të gjitha mekanizmave për të marrë përgjigje. Kemi shumë vëmendje për lirinë e medias, gazetarinë, sigurinë e gazetarëve. I pranishëm në këtë tryezë, ambasadori i Bashkimit Evropian Silvio Gonzato deklaroi se liria e medias është një ndër kushtet kryesore për çeljen e negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, dhe i bëri fire që të adresohen rekomandimet e Unionit në këtë drejtim. Financim stabil të medjave që ato në tjenë të pavarra, kërkon transparencë të pronësisë e medjas dhe ndarje të buxhetit të qeverisë në mënyrë të tillë që të mbrojë pavarësinë e linjave editoriale dhe të mos lejoj konfliktin e interesave dhe për shembull ndërturjen mes medjave, biznesit dhe interesave politike. Është një situatë shumë shëndetshme në dukje edhe raset e kërcënimeve, intimidimit dhe dhunës ndaj gazetarëve që nuk kanë vend në një demokraci. Sipas diplomatit Bashkimit Evropian, Shqipëria duhet të rregullojë financimin e medias nga politika dhe biznesi për të pasur linjë të pavarur editoriale.